Trajner përvojë në kampionatin ton, Hasan Lika, i rritur dhe i formuar sportivisht e Partizani, në karierën si lojtar, kishe shënuar edhe vetë në derbi. Në sezonin 2007-2008, si trajner, ka në dispozicion një Partizan shumë të fort, të cilin duhet ta udhëheqë drejt titullit kampion, vlerësim që në klubin e kuq mungon prej 15 vjetësh. Javën e fundit të shkurtit, kamerat e televizioneve shkojnë të marrin deklaratat në përstërvitet për katset skuadrave. Kam punë atko, në fundjavë të shtunën e një marsit luhet Tirana Partizani dhe në rrugën Frosina Plaku, ku në atko ndodhej klubi i kuqve, në përshtypjet e tij para gazetarve, Hasan Lika dhuron edhe një shprehje që vlen për të hapur e mbyllur kronikat. Derbi është ndeshja e jetës. Derbi për tifozin është përjetim vetjak, që përzihet me ndodhijin time të jetës së përditshme. Ngjarjet e javës së derbit përgjithsisht ngulitën më lehtë se të tjerat në mendje, pasi janë kujtime të cilat rifreskohen her pas here nga historitë e fushës së blerët, të cilat ecin paralelisht me jetën tonë. Viti i tretë në gjimnaz, kafe të pitë-shpit paradite, atëherë vend trendi afër shkollës për të takuar shoqen e kohës dhe për të ulur pak tensionin, është një marsi i vitit 2008, ditë e shtunë dhe në darkë luhet derbi. Mjekra është më e gjatë se zakonisht, pak nga qefi i moshës për të dukur më i burëruar e më shumë për një histori besytnie që kisha dëgjuar më parë. Daniele De Rossi i Romës kishte zgjatur të tijen për para një derbi dhe kishte ardhur fitoria me Lazion, po e provoja dhe unë një herë. Në atë kohë duheshin provuar gjitha, Tirana fitonte sistematikisht, ndërsa Partizani e shionte më rrallat të ndjesi. Nuk arrija ta konceptoja që moda do ndryshonte, fare pak më vonë. Për stadium e kam lënë me shok të një klase paralele në gjimnaz, Bojkenin edhe Labin ose Qorin. I pari kapiteni Tiranës e të rinjve në volejbol, por indiferent futbol. I dyti Endri nga Vlora, kishte dy pseudonime dhe ai shumë qëmsuar me to, sa që po ta thrisje në emrin e vetë, nuk të kthente përgjigje. Të dy e kishin darë një 3.000 lekë shveç, për hatrin tim dhe dëshirën për t'i pasur për kranët D3, tek tifozët e Partizanit. Bashkë me ne, vjen edhe vllai im i vogël. Mbrëmja është me shi, por jo shumë e ftohtë. Mbase është pak freskë, por nëpër derbi siç ke një afull brenda edhe të rrihet pa xhup. Në Qemal Stafa ka shumë njerëz pranishëm. Ekipet janë mirë dhe pritet ndeshje e luftuar. Pas banderolave, vizatimeve dhe zhurmës fillimit, jam akoma në tension kur minutën e katërt vjen goli i parë, 0-1. Tefik Osmani me sërmujës në zonë. Shkon të festoj poshtë tribunës e personaliteteve, duke treguar stemën e Partizanit. Diçka do t'i tregoj dikujt. Sa shpejt mendoj me vete dhe kursejem festime. Këta se kam për gjë të ta kthejnë rezultatin. Ashtu i hutuar si qisha, më kishë shpëtuar një copë kuqe e vendosur të hekurat ndarës të D3-shit me anësoren e liçenit. Mbi të shkruhej, ju kur nuk do t'jeni vetëm. Dhe e gjeni edhe sot e kësaj dite në për stadiume. Më vonë mësova se qepja e saj pati përfunduar vetëm disa orë për para ndeshjes në një roba qepsi të rrugës Hoxha Tasin. Nga vonesa, rezikon të mos ishte fare në stadiumat të mbrëmje. Sa po e pash pata një ndjesi pozitive, shiu vu, po ashtu edhe rastet, ndoshta sot është nata e duhur. Minuta e 23 dhe topi është prap në rjet, 0-2, Bledar Devolli, Gjiro Kastriti shënon me kokë dhe vjen e feston poshtë tifozëve me përshëndetin ushtarake. Me suqori shkatërrue sa to javë për jeton të ndoshta kulmin e karrierës dhe pas ati festimi u quajt direkt kapterri nga tifozeria tjetër. Qa bëhet këshu? Pjesa e parë përfundon mirë, më mirë prishet, thuhet në të tilla raste, por në derbi nuk fle dot midafina. E dyta nis po aq bukur siç pati rrjedhur edhe e para. Pas një pasimi nga këndi, Bledi Shkëmbi, korçar teknik me fizik të brisht atë sezon, sajon një parabull që si aeroplan letre kalon sipër kokës në Albanit dhe ndal fluturimin në rrjet. 0-3. Feston duke u rrotulluar rreth vetes në një balet maramendës, shumë i lumtur numri 10. Tifozët e Tiranës irritohen, nisin të heqin banderolat dhe avash avash fillojnë të ikin nga stadiumi. Prej vitesh, Partizani nuk dominonte në atë farë feje. Megjithatë, më optimistët shpërblehen kur Fortuzi për të panumërtën herë i shënon Shehit, 1-3. Fillun këta, pas kemi lindur për të vuajtur, u them çunave. Po Bojkeni dhe Labi s'kan që të vuajnë, ata s'janë tifoz, janë aty për gallat. Nervat dhe frika përplasen te një lab që është në fush, Arber Abilaliaj. Atë natë qytetërisht ka numrin 14, ndërsa shtatën e zakonshme e mban veshur Pinari. Homër ky labi për herin gathet i mefsht. Abilaliaj sigur e dëgjoj dhe umbush mendja të shkatësonte, 1-4. Pasim nga Alice Bakaj dhe Arber nga Vlora e kërcet topin në rjet.
Tani në D3 dëgjohet edhe një, ndërsa tifozët e Tiranës, përfshirë edhe presidentin e Republikës Bamir Topi, vijojnë daljen e parakoshme nga stadiumi. Festa në përfundim të ndeshjes nuk ka të dytë. Aq e bukur që ajo fitore sa më kujtohet edhe arbitri i ndeshjes dhe profesioni i tij, Mentor Sopiani i Kolegjumit Patosit, i cili punonte si gardian burgu. Fitosh në derbi është një ndjesi e papërshkrueshme, por të dominosh bindshëm mbase e papërsëritshme. Ardit Beqiri, një lojtar tifoz me shpirt lart gare, atë nat nuk luante për shkak dëmtimi, zbret në fush bashkë me të tjerët dhe gëzon me tifozët. Njësoj si edhe trajneri Hasan Lika, të cilit Zoti ja kishte çuar të përdorte përcaktimin ndeshja e jetës përpara derbit të 1 marsit të vitit 2008. Fitoria më e thellë e Partizanit, që nga koha kur unë jam bërë tifoz, ndodhi sot 16 vjet më parë. Ka ndryshuar shumë gjëra, përveç diçkaje. Është ende derbi im i parapëlqyer. Por kampionati nuk përfundoi atë natë. Përfundoi një tjetër herë, përfundoi me dramë. Kjo është një tjetër histori dhe meriton një tjetër zë për narracion.